60 ditë para zgjedhjeve të 25 prillit, fati disa deputetëve të cilët hynë në parlament si shtesa të PD-së dhe LSI-s është ende në udhkryq. Ambicia për pushtet nuk është e vogël, por negociatat me parti që mund të sigurojnë mandate nuk ka një final pozitiv. Ralph Gjoni thoshtë që nuk ka ende një vendim për të ardhmen e tij politike, por përjashton përfshirjen me mazhorancën. Mund të kemi pas gjithë oferta, unë vetë nuk mundem të kandidoj me Partinë Socialiste, sepse mbetem opozitari kësaj partije në pushtet. Deputeti Korab Lita nuk tregon partinë me të cilën do të kandidoj në zgjedhje, por ka një objektiv të qartë. Do jem në opozit me Edi Rama dhe da thyjnë mes në kamës. Me atë që do fitoj, ti në sigurt. Por ka dhe nga ta deputet që nuk i ndajnë partinë të mazhorancës apo të opozites, por kur vjen puna për negociatat të gjithë janë mishtet ti. Me mi tanë. Me miq tani, jo, kam miq gjithanë, s'është vetëm Partia Socialiste. E përjashtoni Partinë Socialiste? Unë nuk përjashtoj asnjëri, as partitë e reja që sapo janë krijuar. Do të Murizi për shembull. Miku im. Prurit nga mbetjet e LSI-s dhe PD u kritikuan nga opinioni publik për shkak të mungesës së cilësisë në jetën parlamentare dhe pas dy vitesh ende heshtin pasi ardhmja e tyre në parlament nuk varet më nga ato. Zonja Mara, do kandidoni në zgjedhjen 25 prillit? Në listat e Partisë Socialiste? Ralph Gjoni mendon se ka vetëm një mënyrë për të mundur me votë PS-n, PD-n dhe LSI-n me 25 prill. Vetëm në qoftë se bashkohet një pol i tërë me të gjithë, vetëm atëherë ne mund ngjallim një lloj shpresë dhe të mobilizojmë atë që unë e quaj votën e elektoratit gri dhe elektoratit të mërzitur me këtë klasë politike. Të njëjtën dëshirë për një pol të tretë ka dhe kryetari i Partisë së Pensionistëve, Selami Jenisheri. Unë, me të thënë drejtën, preferoj të jem bashkë me Ballin Kombëtar, se dhe me kryetar të partive opozitare që janë në parlament aktualisht. Ndërsa katër deputetë opozitës, Reme Lala, Ylli Shehu, Edmond Rushi dhe Ediola Brau, do t'i bashkohen listës së PS-s në Tiranë dhe Gjirokastër.